Biseda serioze. Po, si jo. Vrasja e heroit Jusuf Gërvalla erdhi si shkas dhe si pasojë që ai e kuptoi që ideja marksiste dhe leniniste nuk do ta çojë përpara apo si pasojë e kujt erdhi vrasja e tij dhe Kadri Zekës. Unë mjerisht, po mendoj, s'kom njohuni detale, 82-ën kur u vra Jusuf Gërvalla, dihej se është një patriot, njeri i përkushtum çështjes kombëtare, po për mënyrën e veprimit çfarë e ka zgjedh, ka qenë e pamundun të veproj këtu, ka shkue jashtë. Dyshimi i parë ishte shërbimet jugosllave e kanë vra sepse vrisnin njerëz në emigracion të Kroacisë ustash të çetnik. A Isufi ishte i njohtun si veprimtari e veprimtar për çështjen shqiptare jashtë. Por Jusuf Gërvalla nuk predikonte me sa unë e kam pas njohuni që të ndërmirret ndonjë akt i dhunshëm kundër shtetit për një veprimtari ndryshe. Asgjo s'um ka ra me ndigju ma detajisht për shërbimi jugosllav i atëhershme, i atëhershëm, përveç tjerash ka pas njerëz të shenjestrum jashtë m'u vra. Por ato kanë vendos dy tre njerëz në nivel federal dhe nuk bo me hi n'gjynah në shërbimin e punëve të brendshme të Kosovës, apo për raste tjera të republikave tjera s'i ka pyt kush. Ka qenë nalt shef kryesor për sigurim shtetnor një Stane Dolanc, thuhet se për si ekzekutor të atyne planeve kur është dashtë të vritet dikush nga emigracioni, ekzekutor ka qenë Arkani. Arkani ka qenë njeri i Udbës, por krejt unë po flas në bazë të asaj çka kom pas rast të ndigjoj, a të vërtetën absolute nuk e di.